Ju falenderoj shumë dhe uroj shumë që për studentet që do të përfshihen në këtë program që synon rritjen e numrit të vajzave në një fushë ku në fakt ne nuk është se kemi një problem të pabarazisë gjinore, por programi është një program i tillë dhe nuk kemi po ashtu asnjë arsye që ta refuzojmë, për sa kohë programi hyn në një kuadër më të gjerë ndërveprimi me një institucion të rëndësishëm ndërkombëtar. Unë përsëris atë që tha edhe ministria, thirrjen që djemt mos dekurajohen nga mbështetja për vajzat, që burrat mos ta humbasin durimin nga mbështetja për gratë. Tani më edhe koha po e provon që mbështetja për gratë dhe vajzat është investimi më i duhur dhe më i frytshëm. Dhe unë shpresoj që të jetë një investim që qoftë për inat t'i motivoj më shumë burrat, sepse përgjithsisht janë më të rehatuar nga mipamja e procesit të menduarit se sa që janë gratë dhe vajzat. Kështu që ne na duhen sa më shumë njerëz të motivuar dhe të parehatuar me veten, por në kërkim të vazhdueshëm të sprovave dhe në sfidë të vazhdueshëm me veten. Dhe në këtë aspekt, si përfaqësues i gjinisë më të dobët, më vjen keq, por duhet edhe bashkëvuajtësit burra dhe djemt ta pranojnë që gratë janë më përpara se ne. Nuk kemi çfarë bëjmë tjetër përveç se me shumë dinjitet të dorëzohemi përpara këtij fakti, edhe të përpiqemi të rekuperojmë sa të mundemi, të bindur që nuk do t'i kalojmë dot asnjëherë, po të paktën të arrijmë të jemi në lartësinë e të qenit bashkëudhtar të tyre dhe t'ju rrim në krah me sa më shumë dinjitet. Shumë faleminderit.